Ursilsi I Durrësit ka filluar procedurat për rritjen e çmimit të ujit të pishëm dhe të shërbimit të largimit të urave të ndotura. Në bazë të ligjit, një procedurë e tillë parashikon dhe diskutimin me publikun, dhe pikërisht ky hap, para se sa kërkesa për rritje të çmimit I kalojë endit rregullator të ujit, është ezauruar sot. Në takim ku krahas drejtuesve të ndërmarrjes ishin të pranishëm dhe përfaqësues të shoqërisë civile, u debatua mbi arsyet dhe shkaqet e rritjes së çmimit. Sipas propozimit që do të bëjë ushtrisi I Durrësit, një familje do të duhet paguajë gati 50% më shumë për faturën e ujit në krahasim me çmimin që paguan tani. Aktualisht, çmimi I ujit të pishëm është 58 lek për metër kub, ndërkohë që propozohet të shkojë deri në 70 lek për metër kub. Edhe çmimi I shërbimit të largimit të urave të ndotura do të ketë thuajse të njëjtin nivel rritje, nga 35 lek për metër kub në 50 lek për metër kub. Arsyeja themelore që u prezantua nga drejtuesit e ndërmarrjes për këtë kërkesë të rritjes së çmimit ishte kostoja e lartë e prodhimit të ujit të pishëm, që sipas tyre ishte 73 lek për metër kub. Gjatë 10 viteve të fundit, çmimi I ujit të pishëm në Durrës është rritur në mënyrë graduale, pasi ka qenë edhe kushti institucioneve financiare ndërkombëtare me qëllim vijimin e investimeve për përmirësimin e infrastrukturës. Megjithatë, enti rregullatori I ujit jo gjithmonë ka pranuar kërkesat e tilla, pasi performanca financiare e ujësisë të Durrësit në kushtet aktuale nuk është në nivelin maksimal. Nga e gjithsasia ujit të pishëm që prodhohet në fush kuqet e fush kruj, vetëm rreth 45% e saj faturohet. Kjo do të thotë se më shumë se gjysma e sasisë së ujit shpërdorohet, pa I si ndërmarrjes asnjë të ardhur. Njëkohësisht, edhe uji I faturuar nuk arkëtohet I gjithë. Dy vitet e fundit janë shënuar rritje në nivelin e arkëtimeve, dhe gjatë muajit e parë të këtij viti, arkëtimet ishin 422 milion lek, afro 20% më shumë se vitin e kaluar. Por përsëri vetëm 70% e ujit të faturuar arkëtohet. Nisur edhe nga faktet, përfaqësues të ndryshëm të shoqërisë civile në takim shfaqën kundërshtimet e tyre me propozimin për rritjen e çmimit, duke theksuar se fillimisht ndërmarrja duhet të shfrytëzojë plotësisht potencialin që ka e më pas të kalojë tek çmimi më I lartë. Megjithatë, konsultimi me publikun është I domosdoshëm për të zhvilluar, por miratimi I tij nuk është kusht që çmimi të rritet. Tani I mbetet në dorë entit rregullator të ujit të gjykojë dhe të vendosë mbi çmimin e ri. Vjen në qytetin e Durrësit turi artistik nën titullin Kinemaja në Nyje në ndrejtimin e Leonard Bombaj. Ky aktivitet I Sirea Film do të mbahet me datë 23 gusht në bashkëpunim me Bashkinë Durrës, ku në sheshin qendror pranë bashkisë do të shfaqen filmat e realizuar nga aktorët të rinj të Sirea Film. Leonard Bombaj u shfaq entuziast për këtë bashkëpunim dhe theksoi se qëllimi I këtij aktiviteti është të vijë fokusi tek rinia e cila ka energji për çdo gjë, por dhe problemet të cilët duhen trajtuar për të dhënë gjithmonë një mesazh sa më pozitiv. Por një gjë interesante është që neve duam me këtë aktivitet është një turne të cilët ja kemi vënë emrin Kinemaja në Nyje. Pra, në datën 23 gusht, ditën e diel, prej orës 8 të mbrëmjes dhe në ora 11 të natës, këtu do të ketë imazhe, filma të cilat kryesisht I serviren rinisë së Shqipërisë. Aq më tepër dhe rinisë dursake, ku ne dimë shumë mirë që rinia tashmë si mas statistikave, dihet që 80% e tyre mendin e kanë të ikin, kështu që këto filma janë një apel shumë I madh për të thënë që botën mos e kërkoni jashtë, sepse botën mund ta sjellim këtu. Janë filmat të cilat në një farë mënyrë I tregon dhe prindërve që shikoni se çfarë ndodh me jetën e fëmijëve tanë. Por, për sa I përket gjinisë, për ata që janë shumë të interesuar, janë muzikal si film, dramë dhe komedi. Kështu që ka herë të qeshura, herë lot, herë të qeshura me lot. Turi I cili vazhdon në të gjithë Shqipërinë ka pasur sukses dhe pritet që Sirea Film të vijojë të shtojë aktivitetet të kësaj natyre. A jeni të rësi? Mbrave, mbrave. Kjo është loja. Ço loj mbrave? Kur luan pa rregulla, I thyen detyrimit. Një qytetar nga Bulqiza ka bërë një denoncim publik të rrallë, Bashkim Rami banues prej 20 vitesh në Itali, por me leje banimi në qytetin e Bulqizës, denoncon që dokumentat e lejes së banimit janë transferuar pa dijenin e tij me datë 4 prill 2015 në qytetin e Durrësit. Rami thotë se ai bashkë me të gjithë pjesëtarët e tjerë të familjes rezultojnë të jenë banues në Durrës. Këtë ai ka zbuluar pak ditë më parë kur është paraqitur në zyrën e gjendjes civile në Bulqizë për të tërhequr një dokument
që i duhej në Itali, por aty ka mësuar se pas 60 vitesh, leja e banimit i ishte transferuar në Durrës. Jam qenë qytetar i qytetit Bulqis, Lajmeve, jetoj këtu 65 vjet, familja ime që jeton këtu. Mosha ime, unë 60 vjeç. Erdha të rinë nevojë dokumentat se marrom patenta, më thonë që pasaportimi jot ka kalu në Durrës. Lagja numër 2, rajoni numër 2. Pa e dinin time. Nga këtë qast, unë vi në komitet, i kërkuj, pse ka shku pasaportimi në Durrës. Po si, gjenja civile Bulqisës më ka thonë që pasaportimi jot ka shku në Durrës. I bëj pyetje për me çfarë syje ka shkulu në Durrës, kush e ka kalu pasaportimin tim në Durrës. Më thon, jo ti ke firmuar, nuk ka firmuar se un punoj jashtë shtetit. Tash ti un duhet me ditë, duhet të kërkoj. Kush e ka çu dyosën time në Durrës, pasaportimin tim në Durrës pa bërë asnjë lloj kërkesë. Tash ti un është vetëm bien afati për rinovimin e patentës, po ndiqet edhe patenta. Gjithë këto shpenzime që po bëj ka bë dy jap që bret Tiranë, Durrës, Peshkopi. Si pas Ramit, transferimi lejes së banimit në Durrës është bërë për qëllime zgjedhore, pasi atje ka kaluar në pothuajse limitin e kohës së lejuar me ligj para zgjedhjeve vendore. Shtetasi Bashkim Rami kërkon që nëpërmjet këtij denoncimi të gjenden persona të cilët kanë firmosur në emrin e tij dhe të vihen para drejtësisë. Dyzet qendra shëndetësore në rrethin e Librazhit do të ushë ndërprer ujë pishëm dhe energjia elektrike. Gjithashtu në këto qendra mungon edhe një sasi e konsiderueshme e ilaçeve. Këto godina funksionojnë vetëm për blerjen e injeksioneve dhe asgjë më tepër. Banorëve u duhet të ecin 10 kilometra larg për të shkuar për një kontroll mjekësor apo një analizë të thjeshtë gjaku apo urinë në spitalet e Librazhit dhe të Pogradecit. Ka edhe banorë të tjerë të fshatrave që janë në kufi me Maqedoninë që vizitohen edhe në spitalet maqedonase. Punonjësit infermier të qendrave shëndetësore nga frika e largimit nga puna nuk prononcohen për televizionin, po kështu edhe disa banorë të fshatrave e kanë të vështirë të prononcohen. Funksionon, ka ujë, ka energji elektrike? Unë e di që nuk ka as ujë, atë as energji elektrike. Po si e bëni ju? Ku shkoni për kontroll mjekësor? Po kush i ka fajat? I ka fajat kryetari i Këshillit 1, kryetari i Komunës 2. Ata i kanë dalë. E kanë 1.10 m. E goloris, po me a del një gyk, një sond, një birë sond, e se komponuam me geologjinë në kaq, sa aty komponuam që ndërë. Njërë anë kranë e djatë, njërë anë kranë e mojnë. Anë kranë e mojnë, ka djithë ujë që pifë shati. Po nuk vjen ujë në qëna shëndetësore? Po vjen, po kërë sa futë bjerë? Unë të bje? Drejtori i shëndetit publik në rrethin e Librazhit Bashkim Vasku thotë se gjendja ka nisur në muajin e parë të këtij viti. Dikur komuna paguante tarifën në ujë dhe të energjisë elektrike, por tashmë me shkrirjen e tyre dhe me buxhetin e pakët që kishin, sa ishin në komp u është ndërprer përfundimisht ujë i pishëm dhe energjia elektrike. Për këtë situatë, thotë drejtori Vasku nëpërmjet telefonit, ne kemi njoftuar dhe Ministrinë e Shëndetësisë, e cila ka premtuar se situata do të përmirësohet në muajin shtator. Gjysma e fshatrave në zonën e Sulovës janë 4 ditë pa energji elektrike, shkak është bërë djegje e transformatorit. Një pjesë e banorëve nga fshati Mollas kanë trokitur në dyert e televizionit tonë për të na informuar dhe kërkuar ndihmë për sensibilizimin institucional për ta rikthyer sa më shpejt energjinë elektrike. Sipas banorëve, transformatori është djegur ditën e premte në mesditë dhe ende nuk është riparuar akoma. Më të dëmtuarit në këtë zonë janë bizneset private, të cilët janë rikthyer gjeneratorëve. Në linjë telefonike ish kryetari ish komunës Mollas, Agron Hysa, thotë se mungesa e energjisë elektrike ndodh sa herë kalojnë stuhi të fuqishme dhe shira të zjasin. Transformatorin e djegur e kanë dërguar për riparim në Tiranë, por ende nuk dihet se kur do të kthehet. Nëntë fshatrat e zonës Sulov vazhdojnë të jenë pa energji elektrike me mbi 1450 familje dhe qindra biznese të vogla. Njëzet e pesë deputetë të Partisë Syriza janë shkëputur prej saj duke krijuar një forcë të re politike të quajtur Uniteti Popullor, ndërkohë mbrëm kryeministri Aleksis Tsipras ka dhënë dorëheqjen duke bërë që presidenti t'i jap liderit të Demokracisë së Re mandatin për formimin e qeverisë së re. Parlamenti grek ka 300 vende dhe majoranca e Tsiprasit kishte 162 deputet, 149 të Partisë së tij Syriza dhe 13 të grekëve të pavarur, por tani me krijimin e Partisë së Re, Uniteti Popullor, e cila ka dalë në opozitë,
Mazhorancës i kanë mbetur vetëm 137 deputet, duke bërë të pamundur qeverisjen. Demokracia e Re, forca e dytë parlamentare pas Syrizës, ka 76 deputet dhe për të formuar qeverinë do të duhet të përfshijë në koalicion forcat e tjera opozitare. Në rast se kjo përpjekje nuk ka sukses, vendi do të shkojë drejt zgjedhjeve të parakoshme. Megjithatë, zgjedhjet duken të pashmangshme pasi një qeveri e pakicës do të shfaqet e dobët përballë sfidave që e presin Greqinë gjatë 3 viteve të ardhshme. Me shumë gjatë, zgjedhjet mund të zhvillohen në shtator, kohë kjo e pamjaftueshme që kundërshtarët e Ciprasit të organizohen për të vënë në dyshim fitore një mandat tjetër prej tij. Gjermania dhe Franca kanë kërkuar ndryshime në politikat e bashkimit evropian përkundrejt emigracionit të paligjshëm. Në një takim të zhvilluar në Berlin, ministri i brendshëm gjerman Thomas de Maizière dhe homologu i tij francez Bernard Cazeneuve kanë kërkuar më shumë përpjekje në nivel evropian për të parandaluar fluksin e emigrantëve. Ne nuk jemi duke vënë në dyshim Schengenin. Ne duam ta ruajmë atë. Por është domosdoshme që një seri çështjesh të diskutohen dhe të ndërmerren ndryshimet e duhura, kanë theksuar ministrat në deklaratat e tyre. Që prej fillimit të këtij viti, vendet e bashkimit evropian gjenden në presionin në rritje nga emigracioni i paligjshëm. 10 mijëra qytetarë nga vendet në konflikt, si Afganistani, Iraku, Siria, Palestina, si edhe nga vendet e Afrikës, janë dyndur në vendet e bashkimit evropian. Rrugët e kalimit të tyre janë nga më të ndryshmet, por kryesisht nga deti përmes Italisë, Greqisë dhe Spanjës. Por nuk është i pakët numri atyre që tentojnë të hyjnë përmes rrugëve toksore. Maqedonia ka shpallur gjendjen e jashtëzakonshme, pasi numri e migrantëve sirian që vijnë nga Greqia për të kaluar më pas në drejtim të Hungarisë dhe Gjermanisë është i papërballueshëm. Gjatë 7 muajve të parë të këtij viti, 160.000 emigrantë paligjshëm kanë hyrë në Greqi, po kaq edhe në Itali. Ndërkohë thuajse të gjithë ata duan të shkojnë në Gjermani, Francë dhe Britaninë e Madhe. Fakti se Britania e Madhe është jashtë zonës Schengen e ka imunizuar disi nga ky problem, por Gjermania dhe Franca janë tashmë përballë një krize të vërtetë. Në fillim të javës së ardhshme pritet edhe një takim mes kancelares Angela Merkel dhe presidentit François Hollande për të diskutuar pikërisht përqasjet e reja në këtë drejtim. Tensionohen marrëdhëniet mes Koreas së Veriut dhe asaj të Jugut, duke çuar deri dhe në shkëmbime zjarri, ndonëse pa viktima. Në të tilla raste, kur dy vendet janë zyrtarisht ende në gjendje lufte, arsyeja e vërtetë që solli këtë acarim të mëtejshëm është zor të gjendet. Koreja e Veriut ka akuzuar Jugun se ka filluar të transmetojë atë që Penjani e quan propagandë. Në fakt, Koreja e Jugut, pas 11 vjetësh ndërprerje, ka filluar të transmetojë nga altopalandët e vendosur përgjatë kufirit informacione mbi abuzimet me të drejtat e njerëzit që ndodhin në Korenë e Veriut. Për më tepër që dëshmitë për të tilla abuzime dëgjohen nga vetë Korano Veriore të arratisur. Koreja e Veriut ka kërkuar ndërprerjen e menjëhershme të transmetimeve, përndryshe rradha do t'u vijë armëve. Por Koreja e Jugut fajson Veriun pasi pretendon se në fillim të muajit Penjani kishte vendosur disa mina përgjatë kufirit, të cilat sollën plagosjen e disa ushtarëve Korano Jugor. Megjithatë, pavarësisht arsyeve, tani Penjani dhe Seuli janë në prag të rifillimit të konfliktit. Koreja e Veriut ka urdhëruar rritjen e nivelit të gatishmërisë së forcave të saj të armatosura. Të njëjtën gjë ka bërë edhe Seuli, ndërkohë që në Korenë e Jugut në alarm janë vënë edhe 28.500 ushtarët amerikanë, që gjenden të stacionuar aty që nga viti 1953.